Çfarë të ardhme ka një vend që nuk kujdeset për të rinjtë e tij? Çfarë të ardhme ka një qeveri që detyron të rinjtë të largohen në masë nga Shqipëria? Kjo është ajo që del nga raporti i fundit ku çdo vit afro 10% e studentëve sipas autoritetit zyrtare zgjedhin të studiojnë jashtë vendit. Shqipëria është vendi i dytë në Europën Qendrore dhe Lindore dhe në Ballkan pas Malit të Zi për numrin e studentëve që studiojnë jashtë në raport me popullsinë. Kjo bën një fotografi tjetër të rënojave të një krize që ka goditur dhe vazhdon të prek veçanërisht të rinj, të detyruar të kërkojnë fatin e tyre dikun tjetër. Kjo hemoragji e të rinjve ka kosto të larta, përfshirë ato ekonomike. Partia Agraria Ambientaliste i bën thirrje të gjithë të rinjve në mbar vendin të bashkohen kauzës tonë të gjelbërt, që të bashkuar të sjellim ndryshimin dhe tunelit të errët të qeverisë Rama të japim ne si aleanca për ndryshim shpresën e munguar të 8 vita.